Tirana përgjithsisht edhe kështu siç është, domethënë opozita është ë një çike balancuar, problemi është më i madh është tek rrethet. Domethënë ti çka ka te rrethet? Po ti ke uh, ti ke humbur Shkodrën, pra PD-ja ka humbur Shkodrën. Ëh. Mm -hmm. Që do të thotë uh, rezultati në Shkodër është thelluar në favor të PS-s. Uh, ti uh, uh, rezultatet trendi që është në Durrës është që je keq në Durrës. Ti e keq në Elbasan, dhe këtë trendi... Dhe në ato që njëshin si bastionet të, të djasta... Po, e, ti e kishë në Vlorë, Vlorë ka qënë dikur në nëthet dyshin ka fituar pëdëja në Vlorë. Durë se ka qënë i, i pëdës, ka qënë i djatë, edhe Vlorë, edhe pëdëja, kanë qënë historikisht, dhe thënë, në ato drejtim, kanë qënë edhe bastionet të pëdës. Por tani, e, sa vjenë dhe thëllohet diferenca në ato qarqe, ti ke rasin e fjerit që është totalisht i të zbalancuar, du më thënë, me ato vota që ka. Ti ke gjirokastrën që është në bashkë me qarqën e vdorës, në të cilën për doja doli jesë zakonit shkeq, zjetë e kaluarë. Ke korqën, në të cilën dikur për doja në, në, në 2005 ta, në këto tjere, si edhe kur ishte rritë vanë bode në këto tjere, edhe kur ishte rritë bode në këto tjere, edhe ishte mirë, tani ti je duke, pra, nuk është problemi vetëm të tirana, se tirana në i farmë njëra edhe balancojët, se opozita, në njerëzit janë dhe në qikë më, më, më ndryshe, po ti kja rrethet në të cilën diferenca sa vjene të lojët dhe do jenë ato që do e, do e këtejnë gjithë situatën. Për mendimin tim, në këtë moment edhe sidomos për shkak të sistemit e, rajonal, proporcional, ku vota e partive të vogla u shkon partive të mëdha, dhe duke qënë se pëdëja me pësëm në vetë vete po e rrisin diferencen, do favorizohet akoma edhe më tepër, përdoja, dhe përsoja dhe, dhe ka përdar një rezultat i cili mund tjetë Realisht i frikshëm, realisht mund të jetë një, një rezultat që në qovëse nuk arin do të që të bëjnë një front të unifikuar partit e reja. Kur thoni i frikshëm, para paramendoni nëndhjetë po, mandate po, si që pretendohë këre ministri që të ketë të drejtën të kalojë gjitha ligjet po, nuk në Nuk kalojët nëndhjetë, pra kalojët me nëthëkatë, me... do në më thënë po me nëthëkatër. Po, është pak e vërshësirë nëthëkatëra, vetëm qovëse të trafikon të njëri votën. Por që të kapi 84 edhe që ka ligjë që kalen me 35-at, e uh, mund të kapi në këtë mënyrë si që është. Në qovë se opozita nuk, uh, nuk arin të futët e unifikuar asë shu si që është. Problemi është që opozita nuk arin të futët e unifikuar, sepse qëndrimet që mbajnë opozita janë qëndrime në njëri kra ke ato opozite cila është tipikisht pëdoja dhe është uh, potemi e rreshtuar në një pozicion ekstrem e tjerë e tjerë dhe që i quan armiqë të gjithë. Në krahun tjetër kanë në opozit parti të reja, të cilat akoma për momentin nuk kanë shpallur një platformë të përbashkët dhe në momentin që nuk shpallën të përbashkët, është e vështirë që një parti ka 35 vjet që të gjitha të dosjen e kanë bosh, nuk kanë program. Ktu thjesht votohen individë. Jo, platformë individu. të përbashkët në kuptimin që ne do futemi në zgjedhje bashkë Jo platformë për A, bashkët për, jo, jo platformë për programe, e jo kuptohet. Platformë për të futur në zjedhe. Pra, njëra se si do veprojmë për të futur në zjedhe, mm -hmm. si të ndikojmë në qosë arim të kapim të qka, të ndikojmë në disa gjyra, edhe pasaj të provokojmë zjedhe tjera në qosë Për shumë, dikur ka qenë mirë që uh, partit e, e, po themi, se ti ke një spektor, po themi, që në partime agronë sheja e të derit e kë opozita e... Po ka që na i që, që që e i që fitu një qëpet, për Ti në këtë ras ke, të... është e pamundu që ti të keshin platformë qeverise që me qëndrime, dhe më thënë që na e djatha që është e sheja o derit e mm -hmm. organizata politike që është e, e ekstremit majtë, dhe më thënë, është e vështi që ti të keshin platformë qeverise. Ama këto duhet të dalin si kësaj situatë dhe duhet të gjënjë një me njëra ratitëm për të tënë do maksiminzojmë votat për të futur në parlament dhe votat tona që do jenë parlament do jenë për të hapur sistemi, sistemi elektoral, për të hapur ligjim për referendumet, pra 2-3 gjëra që janë të rëndësishme dhe pastaj ne të dalim prap, të provokojmë zile tjera dhe të uh, njerëzit të kenë mundësi të konkurojnë, njerëzit ose poplit këtë mundësin që të shprejt me, me referendum, sepse platformë qëvërrisëm se, uh, Dëmë thënë, organizata politike me agronë shërë është pa mundu që të ketë. Një ka mendime tjera për njërë si, e si, si është shteti dhe, dhe prona publike tjetëri është në, në kraun e privatës. Pra, pra, pra platforma duhet jetë thjeshtë Alianës për zide, maksimizim vote dhe mënyrë që si mund të ndikosh pak në sistem. Mm -hmm. Por momentin nuk e shikoj dhe, dhe kjo më bënd të friksoj që aji raporti që është aty në Tiran do jetë pak më ndryshë. Ta fani mund të falenderoj shumë i shë kënajci. Falenderoj për këtë analizë. Mirë, okay. do të shkojmë tani në pas pak, do të kemi edhe një lidhje shkurtimish me kolegen Kedi Banushi, po shkojmë në një apsi shkurtur përmësitare, që ndroni me ne, këthemi me njerë, pasi do të trajtojmë edhe një gjarje në rëndë, që ndodhi pas ditën e djeshme në shkodër një një gjarje që të rënditi opinionin publik dhe la pas tre viktima, por dhe për sagën e përplasjeve në këtë qytetës. Qëndroni dhe me ne dhe rikëthemi pas pak.